Përshëndetje miq të KlanKosovës, jeni me Infomagazin, ndër të tjera do të mund të ndiqni. Në mbledhjen e së hënës së kryesisë së kuvendit pritet që të miratohen 2 interpelanca të kryeministrit Isa Mustafa të parapara për seancën e ardhshme. Njëra nga këto është thirrur nga deputeti vetëvendosës Visar Ymeri, kurse tjetra me kërkesë të deputetit Ismail Kurteshit. Politikanët nga Lugina e Preshevës janë takuar sot me kryetarin e kuvendit Kadri Veselin. Ky i fundit u premtoi ndihmë ndërkaq politikanët e Preshevës, Medvegjës e Bujanocit thënë se për t'i ndihmuar ata u duhet një Kosovë stabile dhe se nuk duan të dëgjojnë fjalën luftë. Gjykata themelore në Feriza e ka dënuar me 5 vjet burgim Musa Ademin për rekrutim në terrorizëm. Ai është shpallur fajtor për nxitje të të rinjve për t'u bashkuar në luftën e Sirisë. Këtë veprimtari ai akuzohet se e nisi që nga gushti i vitit 2013. Kryekuvendari Kadri Veseli ka pritur në takim të rregullt ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Dalloway. Në këtë takim ata kanë folur për zhvillimet politike në vend, si dhe për punën e kuvendit që pritet ta bëjë në sesionin vjeshtor i cili ka filluar dje. Siç njofton zyra e kryekuvendarit Veseli dhe i pari i Washingtonit në Prishtinë, ka biseduar edhe për nevojën e riformatimit të kabinetit qeveritar që duhet të ndodhë pas konsultimeve dhe pajtimit ndërmjet partnerëve të koalicionit qeveritar. Në këtë kontekst, shefi i parlamentit ka theksuar, siç thuhet në njoftim, se reformat në qeveri duhet të fokusohen në reforma ekonomike për të hapur perspektivë më të madhe të zhvillimit ekonomik në vendin tonë. Mbledhja e kryesisë së kuvendit do të mbahet të hënën. Gjatë kësaj mbledhje pritet që të miratohen 2 interpelanca të kryeministrit Isa Mustafa, të cilat janë parapar për seancën e ardhshme parlamentare. Njëra nga këto është thirrur nga deputeti vetëvendosës Visar Ymeri, që ka të bëjë me kodin telefonik të Kosovës, ndërkaq tjetra me kërkesë të deputetit Ismail Kurteshi në lidhje me situatën në veri. Përfaqësuesit e Luginës së Preshevës kanë qëndruar sot në Kosovë dhe janë takuar me kryetarin e kuvendit Kadri Veselin. Ky i fundit u ka premtuar ndihmë, veçse përfaqësuesit e Luginës kanë thënë se nuk duan që ta dëgjojnë fjalën luftë për Kosovën, meqense për t'i ndihmuar ata, vendi duhet jetë stabil. Të premten e kishte rezervuar kryesisht për takime me politikanët e Luginës së Preshevës. Kështu kryetari i kuvendit Kadri Veseli në fillim priti të parin e Bujanocit Shaib Kamberin dhe udhëheqësin e Këshillit Nacional Shqiptar Yunus Musliun. Ndonse Nikoshiri nuk u deklarua mysafirët nga jugu i Serbisë, ku shqiptarët janë shumicë, thanë se u pajtuar me kryekuvendarin në Prishtinë që të rrisin bashkëpunimin. Por se duan që ndërkombëtarët të kyçen në zgjidhjen e telasheve të tyre, siç është furnizimi me libra shkollor, të cilat i kanë ndaluar Beogradi. Fajtori është vetë qeveria e Serbisë, sepse nuk nuk respekton të drejtat e shqiptarëve në Luginë Preshevës, të ditë se Kosova po bën punën e vet, tekstet mësimore vijnë nga Serbia në Kosovë pa kuni farë pengese, kurse te shqiptarët në Luginë Preshevës do thotë pengohen. Këtu është edhe faktori ndërkombëtar, i cili do thotë nuk po bën punën e që s'paku t'i bëjmë presion qeverisë Republikës Serbisë. Nga ana e tij, kryetari Bujanocit tha se për të realizuar planet e tyre janë nevojitet një Kosovë stabile. Besoj se çështja e luftës në Ballkan ka përfunduar, çështjet që vendosen nga superfuqitë botërore, ato që vendosin në rendin botëror, janë që lejojnë apo s'lejojnë të ketë dikun luftë. E pas 2 të parëve në kuvend erdhi dhe kryetari Preshevës Shqipëri Marifi dhe kryetari e kuvendit komunal atje Ardita Sinani. Këta të fundit thanë se pas bisedës me Veselin po kthehen në shtëpi me premtime të qarta për ndihmë nga Prishtina zyrtare. Sidomos rreth njohjes së diplomave, rreth nostrifikimit tyre, kotave të studentëve për pranimin në konvikte, shumë çështje tjera. Biseduam edhe rreth projekteve të cilat ne mund të konkurrojmë edhe në ministritë të caktuara të Republikës Kosovës. U bojtitur edhe një plan financimi nga Kosova për disa fusha në Luginë. Me disa projekt ideje, me një koncept notë, të cilët i përkasin sferës kulturës, sportit, rinjës dhe na ka dhënë mbështetje për këto projekte. Këto takime me përfaqësuesit nga Presheva, Bujanoci, Medvegja, nga zyra kryeparlamentarit njoftuan se do të bëhen më shpesh. Kurse për në muajin tetor në Gjilan u paralajmëruar një takim mes qeveritarëve të Kosovës dhe atyre nga Lugina e Preshevës.
Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić që ka mbajtur fjalimin e tij në OKB, ai ka thënë se është zotuar në fakt se Serbia do të jetë një faktor i rëndësishëm i stabilitetit, ndërkohë ka thënë se Kosova nuk do të jetë më burim e jo stabilitetit në gjithë Ballkanin. Është ftuar të flasë në selinë e organizatës më të madhe në botë. Por kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić qysh në fillim bën me dije se është me praktike më i shkurtër se parafolësit. And I'm not going to use these teleprompters as many other smarter guys did. E me pas nis të flasë në emër të popullit serb që e quan krenare të dinjitetshëm. Proud, dignified and freedom-loving people. Kështu me krenari ky zotuohet se Serbia do të jetë faktor stabiliteti në rajon dhe e rreshtuar në anën e pjesës paqësore të botës. Por këtu kujdeset që edhe falënderimin ta ketë vetëm për një pjesë të shteteve anëtare të Kombeve të Bashkuara. We are very thankful to those countries, to those nations. Ne u jemi shumë mirënjohës atyre vendeve, jo se ishin në anën tonë, por në anën e ligjit publik ndërkombëtar, dhe që nuk e kanë njohur pavarësinë e shpallur një-anshëm të krajinës së jugore të Kosovës së Metohisë. Në cilësinë e liderit edhe të asaj që e quan provincë, Vučić ju premtoi të gjithëve në këtë sallë se do t'i vazhdoj bisedimet në Bruksel me shqiptarët e Kosovës dhe do t'ju raportoj për to, por edhe ju jep një garanci. The situation in Kosovo and Metohia. Situata në Kosovë e Metohi nuk do të jetë më burim i jo stabilitet në rajon. Ky është të paktën përfundimi që po nxjerr nga ky fjalim im i sotëm. From my today's speech. Vučić gjithashtu kërkoi edhe rikthimin e personave të zhvendosur gjatë luftës, duke theksuar se janë rreth 204.000 persona të zhvendosur në Serbi. Për këto dhe fjalë të tjera rreth të ardhmës së shtetit të tij, ai u përcoll me duar trokitje. Shefi i zyrës serbe për Kosovën, Marko Đurić, ka thënë se asnjë nga zyrtarët në Prishtinë ende nuk kanë kërkuar falje për incidentin kur policia ndaloi veturën e tij dhe u përpoq ta dëboj nga Graçanica. Ai përgënjeshtroi deklaratën e zëvendës ministrit të jashtëm Valon Murtezaj, sipas të cilit Đurić u dëbua nga Kosova pasi nuk kishte respektuar marrëveshjen për vizitat e zyrtarëve nga Beogradi. Ai tha se askush nuk mund t'ia kufizoj lëvizjen në Kosovë e as ta bind që të pajtohet për një gjë të tillë. E zëvendës ministri i punëve të jashtme Valon Murtezaj tani ka dhënë një deklaratë tjetër, por kjo ka të bëjë me vizitën e tij të parë zyrtare në Greqi, e të cilën e ka cilësuar si të suksesshme. Sipas tij, pas kësaj vizite, Republika e Kosovës pret lajme të mira nga Athina, pasi që edhe Greqia, edhe vendet e tjera që nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, janë të vetëdijshme se Kosova pret vendimin për ta njohur shtetësinë e saj. Ai ka pohuar se diplomacia e Kosovës është duke punuar që sa më shpejt peshqa e Bashkimit Evropian ta njohë vendin tonë. Është arrestuar për të tretën herë ish deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Azem Sylla. Lajmin e ka bërë të ditur avokati i tij Tom Gashi nëpërmjet një njoftimi në llogarinë e tij në Facebook. Gashi një herët ka njoftuar se me vendimin e gjykatës së apelit në Prishtinë është aprovuar ankesa e prokurorit të Euleksit dhe klientit të tij i është caktuar para burgim në kozgjatje prej 2 muajsh. Sipas tij, gjykata e apelit në Prishtinë me akt vendimin e saj kinse ka gjetur, siç thot Gashi, arsye të besohet se ka pasur një përpjekje për të ndikuar tek dëshmitarët. Gjykata themelore në Ferizaj e ka dënuar me 5 vjet burgim Musa Ademin për rekrutim të terrorizmit. Ai është shpallur fajtor për nxitje të rinjve për t'u bashkuar luftës në Siri. Në njoftimin e gjykatës, i pandehuri, në bazë të akt akuzës së prokurorisë speciale, akuzohet se ka kryer veprën penale rekrutim për terrorizëm. Se duke filluar nga gushti i vitit 2013 në Kosovë, vazhdimisht u ka bërë thirrje personave të tjerë për pjesëmarrje në aktivitetet e organizatës së quajtur ISIS, në atë mënyrë që ka bërë propagandë intenzive, verbale, si dhe përmes medjeve sociale, përmes të cilave ka dërguar informata dhe fotografi lidhur me aktivitetet terroriste të kësaj organizate. E njëkohësisht prej burimeve të ndryshme ka siguruar fonde të ndryshme materiale duke blerë biletat e aeroplanit të nxjerra në një agjensi për linjën Prishtinë-Stamboll. Dhe atë gjatë muajit gusht 2013 për personat BH dhe FI, të cilët në të njëjtën datë kanë udhëtuar nga aeroporti i Prishtinës për në Stamboll e më pastaj u janë bashkuar organizatës terroriste ISIS në Siri.
Hakeri kosovar Ardit Ferizi, i cili dyshohet se i kishte ndihmuar grupit terrorist ISIS duke ju siguruar emrat e më shumë se 1000 punëtorëve të qeverisë dhe ushtarëve amerikanë si objektiva të mundshëm, mund të dënohet deri me 25 vjet burgim. 25 vjeçari i lindur në Kosovë ishte arrestuar vitin e kaluar në Malajzi dhe të premten pritet që t'i caktohet dënimi në gjykatën federale në Virginia. Ai u bë personi i parë në Amerikë që u dënua për të dyja akuzat, hakim të kompjuterit dhe për terrorizëm. Ferizi e hakoi një kompani private dhe i nxorri emrat, fjalkalimet e emaileve dhe numrat e telefonit të më shumë se 1300 njerëzve me .gov dhe .mil. Më pas, Shteti Islamik kishte publikuar këto emra me kërcënimin për të sulmuar, prokurorët kërkojnë dënimin maksimal prej 25 vjetësh, ndërkaq që avokatët mbrojtës të Kosovarit thonë se Ferizi nuk pretendoi që të bëjë ndonjë gjë të keqe dhe po kërkojnë një dënim 6 vjeçar. Në vazhdim flasim për procesin e Berlinit, pjesë e të cilit është edhe Kosova, veçse në qendrën kosovare për studimet sigurisë që kanë nxjerrë një raport për këtë çështje, thonë se shteti më i ri në Evropë, në fakt, po anashkalohet po nga ky proces. Procesi i Berlinit është një nga instrumentet përmes të cilit synohet integrimi i vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian. Por në qendrën kosovare për studimet e sigurisë që kanë nxjerrë një raport për këtë çështje thonë se shteti më i ri në Evropë po anashkalohet në një çështje në këtë proces. Fjala është pra që ka një tendencë do të thotë që të shfokusohet do të thotë diskutimi i marrëdhënieve shqiptare-serbe në linjën Tiranë-Beograd, dhe një farë ka tendencë që të shërbehet do të thotë loja që është luajtur një kohë gjatë në Beograd që për çështjen e Kosovës flasim me Tiranën. Vëmendja posaçme në kuadër të këtij procesi u kushtohet edhe marrëdhënieve bilaterale në mes të shteteve, ndërkohë që të lashët rreth demarkacionit këtu fase po ndikojnë në këtë drejtim. E kemi edhe mosmarrëveshjet në lidhje me demarkacionin, e cila në procesin e Berlinit është marrë një vëmendje shumë të veçantë. Për këtë edhe pikërisht është kritikuar. Në kuadër të këtij procesi, vendet e Ballkanit është paraparë që të përfitojnë kryesisht në projekte infrastrukturore. Por për t'i marrë këto nevojiten edhe kushte të tjera. Nuk ka Kosova një agjendë të qartë se çka po do me fitu prej procesit Berlinit. Është shumë e qartë që çështjet si migrimi, çështjet si zgjidhja e mosmarrëveshjeve dypaqe kanë edhe aspektin politik. E një njohës i fushës së integrimeve po thotë se BE nuk duhet t'i kushtojë vëmendje vetëm infrastrukturës. Nuk do t'i pajtoj popujt me autostrada BE-ja, nuk do t'a pajtoj Kosovën Serbinë. Procesi i Berlinit është iniciuar nga kancelarja gjermane Angela Merkel në vitin 2014, derisa aty janë të përfshira 12 shtete, 6 nga të cilat nga Ballkani Perëndimor e 6 të tjera anëtare të BE-s. Në Hendikos kanë filluar që të prodhohen karroca për fëmijët. Kjo erdhi pas ndihmës së disa amerikanëve, të cilët atje merren me veprimtari të njëjtë. Stafi i Hendikosit është trajnuar për montimin dhe përshtatjen e karrocave. Në përurimin e punishtes morën pjesë edhe ministri i punës dhe mirëqenies sociale Arbana Brashi dhe zëvendës ministri i shëndetësisë Izet Sadiku, të cilët së bashku me Afrim Aliqin nga Hendikosi e nënshkruan një marrëveshje për bashkëpunim në mes 3 palëve sa i përket këtij projekti dhe projekteve të ngjashme. Do vazhdojmë me informacionet nga bota dhe shkojmë në lindje të Moskës, atje ku tentimi për të shuar një zjarr të madh doli që t'jetë fatal për 8 zjarrfekës, të cilët përfunduan të vdekur. Tentimi për të shuar këtë zjarr të madh në lindje të Moskës ishte fatal. Si pasojë e tij, 8 zjarrfekës Rus mbetën të vdekur. Trupat e tyre u gjetën në rënoja që shkaktoi zjarri së enjtës. Zyrtar të Ministrisë të Emergjencave kanë thënë se zjarrfikësit e vdekur ishin në qatin e ndërtesës, kur ajo u shemb derisa ata po mundoheshin t'i lokalizonin flakët e mëdha. Shkaktari këtij zjarri nuk dihet, por u tha se gjithçka filloi nga një depo, nga e cila zjarri u përhap me shpejtësi pasi në të kishte materiale të shumta plastike. Autoritetet kanë bërë të ditur se rasti po hetohet, ndërkaq deri më tani nuk dihet nëse zjarri ishte i qëllimshëm apo aksidental.
Një person i vdekur dhe 20 të tjerë të plagosur, ndër të cilët edhe policë, është bilanci i demonstratave cilat nuk kanë të ndalur në SBA. Gjithçka filloi para 3 ditësh, kur u vra një person me ngjyrë. Gjithë këta persona me ngjyrë u vran nga policia në SBA. E me pankartat mjaft në vrat, qindra protestues për 3 ditë rresht kanë dalë rrugëve të Karolinës së Veriut në SBA. Rasti i fundit i një viktime me ngjyrë ishte të martën kur një oficer policie qëlloi për vdekje Keith Scott, 43 vjeçar, i cili shkaktoi trazira të shumta në Charlotte. Për leshjet mes policisë e protestuesve lanë të vdekur një person, kurse 20 të tjerë u plagosën duke përfshirë policë. 44 protestues janë arrestuar të mërkurën, çka bëri që në këtë qytet të shpallet gjendje jashtëzakonshme, ndërsa vendi u vu në shtetërrethim. Një gjë të tillë po e kundërshtojnë qytetarët. Nëse ka një shtetërrethim, unë do të përpiqem të punoj me ministrat që janë këtu për të ankuar, sepse njerëzit kanë qenë aq të mirë deri tani. Ne nuk kemi nevojë ta rënojmë atë. Ne nuk kemi nevojë për asnjë rrotullim negativ në atë që po bëjmë. Dhe unë jam shumë krenar për të rinjt e Charlotte. Drejtuesit e policisë kanë deklaruar se video ku shihet polici duke qelluar Scott nuk paraqet imazhe të qarta nëse viktima kishte armë, por qytetarët po kërkojnë publikim të saj. Unë mendoj që ajo video patjetër duhet bëhet publike për të gjithë, sepse shefi policisë në fakt njëri ka justifikuar të shtënat, e pasi e pa videon deklaroi se aty nuk shihej se Scott e ka ngritur dorën për të xhuajtur me orë. Policia pretendon se Scott mbante një armë kur ju afrua oficeri i policisë dhe injoroi urdhrat e tij. Ndërkaq, familjarët e tij kanë thënë se Scott në dorë kishte një libër dhe jo një armë. Është koha tani për pak reklama, por më njëherë do të kthehemi me pjesën e debatit e ku sot do të diskutojmë për procesin e rivlerësimit të mësimdhënësve. Dikush po e kundërshton, dikush po thotë se është mirë që të bëhet një testim i tillë, por çka mendojnë përfaqësuesit e Ministrisë së Arsimit, ata të bashkut, si dhe ekspert të pavarur, njohës të mirë të çështjeve të arsimit, e mësojmë vetëm pas marketingut. Jemi kthyer tashmë në pjesën e debatit dhe siç ju njoftova para marketingut, do të flasim për rivlerësimin e mësimdhënësve, testimin e tyre për të matur performancën e gjithë mësimdhënësve, arsimtarëve, profesorëve, edukatorëve. Në studio me mua është Nitaj, këshilltari i Ministrit të Arsimit. Mirë se ardhët zoti Nitaj. E kemi gjithashtu përfaqësuesin e Sindikatës së Bashkuar për Arsim Shkencë të Kosovës, Rexhep Sadiku. Mirë se ardhët zoti Sadiku. Dhe njohësi i çështjeve të arsimit, Rinor Qehaja nga Instituti Edguard. Mirë se ardhët zoti Qehaja. Po e filloj me ju zoti Nitaj. Është bërë goxha një farë zhurmë ta quaj kushtimisht rreth kësaj çështje. Pse duhet që të testohen mësimdhënësit? Faleminderit për ftesën, përshëndetje për bashkëbiseduesit. E thatë bukur, pse është bërë kaq zhurmë. Ministria e Arsimit si një institucion qendror që bën politikë arsimore në Republikën e Kosovës dhe Qeveria e Republikës Kosovës në tërësi kanë për obligim ndaj qytetarëve të saj që të vlerësojnë fushën e arsimit në këtë rast, të krijojnë politika të tilla për të ardhmen, të ngrisin cilësinë, të angazhojnë për cilësinë, për arritjen e standardeve dhe mbi bazën e investimeve të bëra, mbi krijimin e bazës infrastrukturore, trajnimeve të shumta tashmë më shumë se një dekadë, është një ide që po përpunohet në Ministrinë e Arsimit, dhe jo vetëm Ministrinë e Arsimit, që mbase është nevoja që në fund për ecjen tonë sigurt përpara, për të qenë të krahasueshëm me të tjerët në tregun e dijeve, për të qenë konkurrent në tregun e punës, të ri dhe të reja tona, për të marrë dije dhe diploma valide, të kemi një vlerësim performance për kontingentin e mësimdhënësve gjithandej në Republikën e Kosovës, për të identifikuar nevojat, kërkesat dhe rrugët për të ndihmuar ata në mënyrë që të përshtaten më mirë me kurrikulin, në mënyrë që të përshtaten më mirë me metodologjinë mësimore, në
në mënyrë që të përshtaten dhe të mund të punojnë më mirë me teknologjinë informative dhe gjithë ato që sjell zhvillimi i bujshëm tashmë tekniko-teknologjik edhe në vendin tonë. Përpara se të hyjmë detaje tjera se si do të bëhet kjo, jo zoti Sadiku, kur po ju them jo, po flas në emër të së bashkut, si sindikate keni kundërshtuar këtë proces dhe nuk pranoni që të testohen mësimdhënësit dhe keni kërcënuar derin me grevë. Pse ka ndodhur kë, pse refuzoni këtë lloj testimi? Fillimisht ju përgëzoj juve për këtë debat, sepse debati është forma me të cilën sillen argumentet dhe kundër argumentin, sillet faktografia dhe në këtë mënyrë shihet se cilat forma janë më të përsosa përkitazi me avancimin e shkollës sonë, nga se arsimi përbën bazamentin e çdo shoqërie në këtë aspekt edhe të shoqërisë sonë. Ne jemi të vetëdijshëm se arsimi me qenë se përbën barthamën dhe qenjen e të sotmes, të djeshmes dhe të armës, atëherë jemi të vetëdijshëm se do të bëhen reforma. Dhe këto reforma e kemi përshafuar dhe përshafojmë vazhdimisht, po megjithatë mendojmë se edhe reformat kur bëhen, edhe risit kur sjellen, do të jenë të përpunuara, do të kenë një strategji dhe mjetet do të arsyetojnë qëllimin. Nuk jemi kundër matjes së njohurive të mësimdhënësve, sepse mësimdhënësi është ai i cili në sfida të ndryshme ka treguar se ka kapacitete të mjaftueshme edhe intelektuale dhe kombëtare dhe profesionale. Kundër çka fiteni? Ne jemi kundër mënyrës së testimit, sepse ka forma të tjera për të matur ditoria e mësuesit, për të matur performanca e tij. Si do të bëhet testimi? Po, ne ende nuk kemi një platformë të qartë, sepse Ministria ende nuk është konsultuar me ne përkitës se si do të bëhet ky testim, prandaj nuk është krijuar, po ne po e dim nga se deri pikërisht pse nuk i kemi të gjitha të dhënat, prandaj është një paragjykim që ndoshta e ka pjesën. Ne informacione po kërkojmë, po njëkohësisht edhe në esencë jemi kundër. Jemi kundër sepse së pari mësimdhënësit kanë marrë një diplomë valide dhe nuk do të kontestohet validiteti i tyre. Së dyti, mësimdhënësit ka forma, mënyra dhe mjete tjera ku mund të matet performanca e tij. Tjera përveç testimit, po mendoni? Jo, më efikase se sa testimi. Sepse testimi është një formë, sipas neve, një formë formale, ku janë të dhëna gjërat bardhë dhe zi. Po nuk kemi forma të ndryshme, por për të korrigjuar ato në mënyrë të përpunuar. Sepse në mënyrë të përpunuar më të plot, korrigjimi kishte të bëhet sikur komisionet janë caktuara nga niveli komunal te niveli qendror, nga drejtoria e shkollës, i cili së bashku me inspektor dhe me grupe tjera të përzira ka mundësi që gjatë orës përmes formave të ndryshme pedagogjike të shoh se sa është i përgatitur dhe çfarë kapaciteti intelektual dhe çfarë njohurish ka mësimdhënësi përkitazi me plasimin e njohurive dhe dhënien e njohurive përpara nxënësve. Prandaj shumë efektshme është sikur të krijohej dhe ajo do të krijohet me gradimin e mësimdhënësve një grup i përzir ku do të ketë inspektor të nivelit qendror, të nivelit komunal dhe drejtor ku do të shkojnë në orë, do të spjetojnë dhe do të shohin defektet. Do të shpjegoj pas pak zoti Nitaj se si është planifikuar ky lloj testimi, meqenëse se nuk është se është bërë shumë s'pak unë s'kam lexuar shumë informacione se për mënyrën se si të bëhet vlerësimi, por përpara kësaj zoti Qehaja, jeni ju për një rivlerësim të performancës, duhet të rivlerësohen mësimdhënësit? Fakt çdo punëdhënës ka drejt me kërku vlerësimin e punëtorëve të tij dhe qofta vlerësim dhe rivlerësim i tyre. Mirë po, ideja është e sistemit të arsimit në Kosovë dhe reformimit të tij ka shumë të bëjë me matjen e rezultateve. Pra, me 17 vite këtu në vazhdimsi ka pas investime në ngritjet kapacitetit të mësimdhënësve të gjitha këto. Mirë po, asnjëherë nuk janë marrë ato rezultate konkrete që në këtë rast nuk kupton përmes kualitetit të mësimdhënies. Iniciativa e ministrisë është domosdoshme, mirë po nuk do më thonë kjo që nuk u bo vlerësimi paraprak në vazhdimsi, mësimdhënës vlerësohen dhe vlerësohen pikërisht me ato metoda, me metodologji që u përmend nga parafolësi. Është domosdoshme që të bëhet një vlerësim edhe një testim i tillë, pasi që
mbi gjitha, mirë po edhe nuk duhet të shihet si diçka që rrezikon vendin e punës, pasi që Ministria e ka përshtypjen e shet diçka që për me intervenu në ato fusha komponenta që janë të domosdoshme të mësimdhënësit. Pra, testimi nuk kupton domosdoshmërisht largim nga vendi puna e gjitha këto. Përkundrazi unë e shoh si një metodë të mirë që me tentu mi ngrit, mi avancu ata mësimdhënës. Megjithatë, a keni ju informacione se si do të bëhet ky testim? A ka bërë mjaftueshëm Ministria informim për faktin që të mos ngres këto lloj Përfaqësuesi i shqetësime? Ministrisë që thanë fillim tha kjo është një ide që u shfaq. Pra e kam përshtypjen që është e domosdoshme që gjitha palët jenë të mirë informuara, si mësimdhënës, si sindikatat, prindërit e gjitha këto, në mënyrë që të kemi një proces dhe një komunikim të mirëfillt mes gjithëve. Në të kundërtën, pastaj kemi has rezistime, pasi që rezistimet vijnë për shkak të mos informimit të njerëzve. Pra, testimi mundet me qenë përmbajtësor për landet që vinë ose metodologjik për mësimdhënie. Pra, mirë po është kjo pastaj është mbetet për mu përcaktu pe Ministrisë. Sikurse që jam shumë i bindur që Ministria nuk do të shkoj vetvetiu me administru këtë test, do të jenë gjithë të involvuar, pasi që testimet më të mira janë ato që bëhen pe vetëm mësimdhënësve. Këto na tregojnë praktika ndërkombëtare ku vlerësimi bëhet dhe ndërtohet testimi bëhet prej mësimdhënësve në bashkëpunim me ekspertë. Dhe përveç Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, në fakt është edhe dikush tjetër që ka refuzuar diçka për kësaj radhe grevën e mësimdhënësve. Janë përfaqësuesit e Këshillit të Prindërve të Kosovës, cilët gjatë ditës sotme kanë dalë me një njoftim dhe kanë thënë se mësimdhënësit nuk duhet që të futen në grevë, pa specifikuar mirë nëse janë për testimin e mësimdhënësve apo jo, apo të gjendet një mes. Për ta bërë të qartë këtë çështje në studio të hapur në qendër Prishtinës, me kolegën time Merita Nezirin, ndodhet kryetari i prindërve, i Këshillit Prindërve të Kosovës, Bajram Beqiri. Merita, po e kaloj linjën tek ju tani. Puna ile, përshëndetje, si që ke edhe ti, unë këtu pranë vetes kam zotrin Bajram Beqirin, me të do të flas për reagimin e tyre kundër grevës së paralajmëruar nga Zbashk. Përshëndetje. Përshëndetje. Pse keni reagu në lidhje me këtë grevë? Pas paralajmërimit të djeshëm nga ona e kryetarit të Zbashkut, zotit Ramën Jasharit, se në fillim të muajit tetor mund të ketë greva të arsimtarëve për shkak të mos realizimit të pagave të viteve të 90-ta, të cilat arsimtarëve që janë premtuar dhe mos implementimi i këtij ligji. Prindërit dhe Këshilli i Prindërve të Kosovës kanë ngritur një shqetësim dhe sot kemi dalë me një komunikat për shtyp, me të cilët i kundërshtojmë mbajtjen e grevave dhe mendojmë që vendimi i Zbashkut në këtë rast është paksoj nxituar. Në edhe komunikatën tonë për shtyp kemi vlerësuar lart punën dhe kontributin e mësimdhënësve dhe gjithë jemi të vetëdijshëm se ata kanë dhënë kanë luajtur një rol mjaft të rëndësishëm në procesin edukativ arsimor, veçanërisht vitet në 90-ta kur dimi që kanë punuar masa të okupimit dhe kushte mjaft të vështira, dhe për këtë ata meritojnë që të kenë edhe mirënjohje, edhe shpërblime, edhe pagë të drejtshme, po kjo mos të jetë shkak që të ketë ndërprerje të mësimit, pasi që çdo bojkot apo çdo ndërprerje e mësimit apo çdo grevë është mjaft e dëmshme për nxënësit vetë edhe për procesin edukativ arsimor. Kjo ndikon negativisht në cilësinë e arsimit, për të cilën thirrën edhe Zbashku dhe Ministria e Arsimit dhe Shkencës së Teknologjisë dhe ne prindërit. Andaj kërkojmë që ata mos ngutën, mos të kenë hapa të nxitueshëm. E kuptoj edhe brengën e zotit Jashari, ai është një luftar i denj të drejtave të arsimtarëve, edhe përgëzoj për punën e tij që e bën, por këtë çështje ta prolongoj, mos të ketë greva, të zgjejë modalitete tjera, të pret se edhe Ministria edhe Qeveria besoj se edhe ata e njohin kontributin e arsimtarëve dhe gjithë jemi të vetëdijshëm që aty një takon, edhe gjithë ato që takon me ligj besoj që ata do ta marrin, mirë po grevën e kundërshtojmë dhe shpresoj që nuk do të ketë grevë. Pra, ju nuk e shihni të arsyeshme fillimin e një greve tash në tetor? Kurse se nuk e shoh të arsyeshme se greva duhet të jetë opsioni i fundit. Kur të shterën gjitha opsionet e tjera, atëherë mund të vijë deri te greva. Ne sigurisht jena mësuar që çdo vit apo çdo fillim vit të kemi paralajmërime për greva që kjo po ndikon negativisht të nxënësit e arsimtarët dhe të gjithë personelit arsimor. Këtë dukuri shpresoj që do ta hiqim gradualisht, shpresoj që Ministria dhe Qeveria do të gjejnë funde, do të aprovojnë ligjin edhe ata arsimtarë të cilët kanë punuar në vitet e 80-ta do ta kenë kontributin e tyre të shmuar dhe të merituar. Greva në një farë forme po bëhet edhe kundër testimit mësimdhënësve. Si e shihni ju këtë? Po ne e dimi që ministri ka paralajmëruar që do të ketë një testim
për gjithë arsimtarët edhe personelin që punojnë në procesin edukativ arsimor. Ne prindërit e mirëpresim çdo proces i cili ndikon pozitivisht në procesin edukativ arsimor. Shpresoj që ky testim nuk është në dëm të arsimtarëve, kjo është në dobi edhe të arsimtarëve edhe shkollës të nxënësve. Ky do të jetë më tepër ndoshta një vlerësim i performancës së arsimtarëve, edhe ta dimë sepse secili arsimtar ndoshta nuk mund të jetë arsimtar, mund të ketë ndonjë opsion tjetër për ta, edhe shpresojmë që gradualisht me këtë testim do të evidentohen pa rregullsitë, edhe do të kemi mundësi ta dimi se cili arsimtar është më i merituar dhe cili jo. Pra ju jeni protestimit të mësimdhënësve? Po ne jena se edhe në sektore të tjera, për shembull në sektorin shërbësve civil, në fund çdo vit të bëhet një vlerësim apo një marrëdhënie performancës. Kjo domthonë është edhe shumë më pozitive të bëhet në procesin apo në mësim apo në shkollë, kështu që jam për një vlerësim, nuk jam dashur të ketë ndonjë testim eliminues, kurse po të ketë një vlerësim gjithsesi. A keni bisedu tash më pas reagimit tuaj me zbashkun, a ju kanë marrë ndonjë mendim tuaj apo diçka të tillë? Po ne kësaj rrodhe s'kana bisedu ende me zbashkun, ne kemi marrëdhënie shumë mira me zbashkun. Ne thash edhe në fillim se i vlerësojmë përpjekjet e zbashkut për krijimin e kushteve sa më të favorshme për arsimtarët. Mirë po, shpresoj që na do të bisedojmë edhe na prindërit, po edhe ministri, edhe ministria, edhe këto greva të cilat janë paralajmëruar, shpresoj që është vetëm një paralajmërim dhe do të mbetet si i tillë dhe nuk do të ketë greva gjatë këtij viti shkollor. Faleminderit shumë zoti. Faleminderit qofshi. Na ile kaq nga kjo lidhje direkte, miropafshim. Mirë Meritat, faleminderit ty dhe mësafirit tënd. Zot Sadiku, e pam që edhe prind në fakt janë kundër grevës dhe po thonë që të merren shumë gjëra parasysh të mos fillohet greva se i dëmton nxënësit. Së pari duhet të them se një përfaqësues i cili flet në emër të prindve gjithmonë nuk është i bekuar që të përfaqësoj tërësinë e prindve. Së dyti, po natyrisht, së dyti mund të themi se përfaqësuesi i prindve do ta ke pasur të njohur mënyrën e testimit, efektet dhe kundër efektet që prodhon ky testim dhe pastaj me siguri se do të na binte më shumë që testimi të bëhet. Ne jemi kundër testimit në parim sepse përsëri po them, nuk konsiderojmë sepse testimi që do të bëhet brenda një viti një herë ose më shumë do të rikthej prapa dhe do të rikorrigjoj punën e mësimdhënësve, po puna e mësuesit dhe mësimdhënësve korrigjohet në përditshmërinë, përmes vizitave të ndryshme që bën nga drejtori, përsëri po them, nga inspektorët e ndryshëm, nga pedagogët të cilët janë kompetent dhe jo një test i cili në formë të shablonit do të jep pikë mësuesit. Pastaj kur dihet parasysh se rrjetet tona sociale janë shumë aktive dhe mund të krijohet një diskriminim në mes të mësuesve. Domethënë ende pa dalë testi dikush mund ta di dhe në këtë mënyrë bëhet diskriminimi i mësuesit prej mësuesit ashtu siç ka ndodhur në testimin e nxënësve në matur. Përpoqësirash mendojmë se testimi nga çështje të saktuara primitive mund të shfrytëzohet në dëm të figurës dhe integritetit të mësuesit. Kemi një pjesë të cilët nuk kanë atë inteligjencinë e duhur dhe kapacitetet e duhura intelektuale dhe mund të atakojnë mësuesin, nëse vetëm 10% mësuesve nuk mund të japin testin për arsye të ndryshme, atëherë integriteti i mësuesit përdhunohet. Integriteti i mësuesit denigrohet dhe në këtë mënyrë edhe prindët, edhe pjesa tjetër, pjesë jo e vetëdijshme civilizuese do të jetë mbi supët e arsimtarit pa pasur ndonjë argumente qëndrueshme. Zoti Nitaj, si është planifikuar që ta sqarojmë njerëz se po flasim për diçka që ende nuk po e dim saktësisht se si pritet të rrjedh procesi i testimit? E para punës ne si Ministria e Arsimit e kemi quajtur të konsumuar tashmë këtë diskutimin për vlerësimin e performancës së mësimdhënësve. Është punë e kryer kjo, do të bëhet. Megjithatë, po është një ide e cila do të ndodhë në të ardhmen si proces. Për hir të opinionit publik, sepse e thatë në fjalën tuaj të parë, është krijuar mjegull dhe nuk e di me qëllim apo pa qëllim, duke patur ose mos patur informacione, po kam përshtypjen se ka ndodhur një keqkuptim që në hapin e parë.
Akoma sot e kësaj dite nuk ekziston një dokument, nuk ka një draft, nuk ka një projekt të shkruar, nuk ka një diskutim përmbajtësor me akterët të fushës së arsimit, me institucionet të pavarura, me shoqërinë civile, me nivele akademike, me institute ndërkombëtare, se si do të ndodhë kjo. Kam përshtypjen që si shoqëri jemi të prirur që të reagojmë pa patur materien, pa njohur çështjen në esencë dhe reagimet tona t'i bëjmë ad hoc. Unë e kuptoj se kjo ka koinciduar pak edhe me fillim vitin e ri shkollor, edhe sigurisht sindikata ka në misionin e saj për kujdesin dhe mbrojtjen e interesave të mësimdhënësve, por gjykojmë se është ngutur pak në vlerësimet e saj, në qasjen e saj, në shpërndarjen e atij lloji materiali për reagim ose për deklarim të mësimdhënësve, pa patur asnjë informacion zyrtar, as në terma konkret, asgjë konkrete. Do thotë ju se keni vendosur rande mbyllur pritet që të lidhen aktarët? Jo, absolutisht, ministria është institucion serioz dhe ne flasim në terma konkrete sepse kemi obligime ndaj qytetarëve. Është një ide e cila po përpunohet, po analizohet, po studiohet gjithanshëm. Është një diçka e domosdoshme për shoqërinë dhe për arsimin tonë parauniversitar, dhe jo vetëm. Janë bërë shumë investime. Janë ngritur shumë shkolla, është ndërtuar infrastrukturë të tërë, janë dhënë miliona taksa paguesish, është ngritur mirëqenia e mësimdhënësve gjithandej Kosovës. Të mos harrojmë se në mesatarën e Kosovës, në mesatarën e Republikës Kosovës, mësimdhënësit janë shpërblyer më mirë se kategoritë tjera që paguhen nga buxheti, nga taksat e qytetarëve. Mbi këtë bazë, sigurisht që ka reperkusion edhe të një llogaridhënie. Dhe cila është llogaridhënia? Llogaridhënia për kuptimin tonë është cilësia, puna serioze, ngritja e saj. Nuk po themi që kemi mësimdhënës të pakualifikuar. Nuk po themi që shkollat tona nuk po punojnë dhe nuk japin performancë. Por në vizionin tonë për të ardhmen, në identifikimin e nevojave për të ardhmen, është në dobinë e mësimdhënësve, është në dobinë e shkollës, të komunitetit të prindërve, të nxënësve vetë, që të kemi ecje më të suksesshme përpara, që të kemi rezultate më të larta, arritje më të mëdha, kompetenca më të plota. Mbi këtë bazë, si është mënyra më e përafërt që të bëhet kjo, se s'na sqaruat megjithatë? Tashi. Cila është ideja që po e diskutoni brenda ministrisë? Diskutimet tona akoma nuk janë formsuar, akoma nuk ekziston tash një dokument i shkruar, por sa kohë zgjat kjo faza? Por ajo që mund ta them kështu është që nuk ka një afat, nuk ka një datë, nuk ka një muaj as javë. Është një vizion, dhe si një vizion për shumë çka që ekziston në jetën tonë, është edhe kjo. Por qëllimi në esencë është shumë fisnik. Kosova, rrugën e saj, e ka në integrime. Angazhimi jonë gjithë popullor, angazhimi jonë qeveritar, institucional, është rruga integrime euroatlantike. Ne duam të jemi të vlerësuar, ne duam të jemi të barazvleshëm, të jemi konkurrent në tregun e dijes, në tregun e punës. Nuk mund të pretendojmë se jemi më të mirët, sepse tek vitin e kaluar, për herë të parë, ne kemi hyrë në një vlerësim të sistemit arsimor në sistemin PISA, dhe këtë vit, deri në fund vit, ne presim rezultatet e para, të një testimi ndërkombëtar. Dhe ky do jetë barometri që do na shpjegojë rrugën ku jemi, gjendjen në cilën ndodhemi dhe ka duhet të vemi përpara. Nuk është qëllimi që dikush të ndëshkohet, të përjashtohet, të veçohet nga shkolla. Absolutisht jo, sepse ka mekanizma të tjerë që kontrollojnë sistemin. Ideja jonë është shumë fisnike, shumë avangarde, është e kohës. Më tonë të dizajnoj një program trajnimi, një ofrim shërbimi për mësimdhënësit në procesin mësimor, në mënyrë që ata të përshtaten më mirë, të jenë më kreativ në punën e tyre. Unë duhet përmend dy gjëra këtu. Po bën investime dhe punë e madhe tash e sa vite në digitalizimin e maturës shtetërore. Dhe automatikisht, digitalizimi do të heqë gjithë ato dilema që zoti Rexhep përmendi më herët. Nuk do të ketë mundësi penetrimi në portale, në webfaqe, në rrjetet sociale. Do të jetë shumë i sofistikuar dhe do ta kemi të hequr nga rendi i ditës. Zoti Nitaj, a keni sqaruar, a keni kërkuar ju, zoti Sadiku, këto sqarime përpara se të vendosni që dilni të kërconi me grevë? Ne, për hir të realitetit, du të themi se paraprakisht na shton nga ministri se testi do të bëhet në tetor. Dhe kjo është ajo që ka shtuar revoltën në mesin e mësimdhënësve, prandaj pikërisht për ata ne kemi shpërndar formular të veçantë ku në mënyrë të lirë dhe demokratike janë deklaruar të gjithë mësimdhënësit dhe një zëri prej 15.000 diçka vetëm 150 e kanë përkrahur këtë.
e kanë përkrahur, do më thonë, formën që mos hyet një test. 150 kanë qenë me hyrë në test, kurse 15.000 diçka kanë qenë kundër testit. Kjo sepse ata kanë edhe dilemat të tjera, ditë se jeta jonë është politizuar, partitë politike fatkesisht, edhe në për komuna, edhe çdo kone kanë instalu frymën politike dhe nesër pas nesër mund ta keqpërdorin testimin sipas kategorive dhe sipas përcaktimeve partijake, prandaj mund arsimtarët që në mënyra të veçanta të ndërshkohen dhe të merren si pretekst. Por pas hirash, unë nuk e di në botë sa është i pranueshëm ky test, po ky test është marrë dhe është huazuar nga Shqipëria. Dhe 70% të mësimdhënësve kanë rënë në Shqipëri prej këtij testi dhe në këtë mënyrë tash të shohim ku janë rezultatet pozitive, çfarë bëri Ministria e Shqipërisë që ta përmirësoj këtë imazh të shkollës sonë. Ne nuk kemi që mos të matim performancën, po jo në këtë formë, sepse kjo nuk rregullon dhe nuk rikualifikon, por edhe nuk rigjeneron mësuesin tonë. Përkundrazi kjo është vetëm një formë formale, një formë statistikore, por nuk është formë esenciale që do të përmirësoj thjesht cilësinë. Ne vazhdimisht kemi qenë për cilësi dhe së bashku me Gizin Gjenmarë dhe me organizata të ndryshme europiane e botënore, bashkëpunojmë dhe instalojmë frymën e cilësisë, inkurajojmë mësimdhënësit përmes seminareve të ndryshme. Për këto çështje natyrisht do të flasim ndonjëherë tjetër për gjitha bashkëpunimet që i keni, por ju po thoni që fillimisht ju është thënë që në tetor bëhet rivlerësimi i mësimdhënësve. Natyrisht. Zoti Nitaj, kemi një mungesë të komunikimit ndërmjet juve dy palëve apo çfarë është problemi? Nuk e gjykoj që kemi mungesë komunikimi sepse ne së bashku ne konsiderojmë partner dhe vërtet kështu është, jo se e them unë. Gjykoj që gjithë diskutimi i bërë deri sot është bërë mbi bazën e mungesës së informacionit dhe marrjes me periferinë e çështjes. Është nxjerrë nga konteksti një deklaratë e ministrit. Po prandaj po them mungesë komunikimi sa. Jo. Ne kemi sqaruar se ne kemi takime të rregullta me kryesinën e së bashku, me kryetarin dhe kryesinë. Kemi komunikim me shkrim, cilin unë e posedoj edhe këtu. Një dosje shkresash të fundit, të javëve dhe ditëve të fundit që ne kemi sqaruar gjithçka. Por ne, tash flasim kapacitetin edhe si qytetari i vendit. Kujtoj se sindikati si është dashur një atu në këtë fillim vit shkollor për të treguar se po angazhohet për mirëqenien e mësimdhënësve, kujdesin ndaj tyre. Ka qenë një deklaratë e ministrit e marrë si shkas për ta krijuar këtë platformë dhe për ta ngritur këtë diskutim. Sepse ndryshe nuk mund të prejudikohet, të pagzohet diçka që akoma nuk ka lindur. Flitet se do të bëjmë mësimdhënësi për mësimdhënësin, kolegu për kolegun vlerësim performance, që nuk është as ide, nuk ekziston as ide në kokat e njerëzve të ministrisë, as të vetë ministrit. Prejudikojmë për diçka që nuk kemi të njohur, që edhe ne akoma vetë, që nga ministri, që nga qeveria, dhe akterët tjerë vartës, nuk e kemi dizajnuar, nuk e kemi zgjedhur metodën, sepse jemi në studim e sipër. Prandaj përmenda nevojën e konsultimit të gjerë me akterë të përfshirë në proces, vendor dhe ndërkombëtar. Që të filloj, zoti Nitaj, gjithë ky proces? Nuk do të bëhet konsultat dhe gjithçka tjetër. Që për gjithë ata që po na ndjekin në këtë emision, nuk do të bëhet një testim vlerësim performance i dhunshëm. Nuk do të bëhet me intencë kundër askujt. Rezultatet nuk do të jenë publike, nuk do të publikohen, nuk do të ketë një rangim se ky doli më mirë, ky më keq. Nuk do të lejohet që të abuzohet në asnjë mas, asnjëherë, me asnjë çmim, me asnjërin të përfshirë në proces mësimor. Nuk do të ketë asnjë largim nga vendi i punës, asnjë penalizim për asnjërin. Thjesht është nevojë e dizajnimit, e zgjedhjes së rrugës si të ndihmohet cilësia mësimdhënies. Si garantoni zoti Nitaj që do të dalin publik këto informacione? Ndërprerën fjalën e parë, unë po plotësoj atë që kisha në mendje. Do të kemi digitalizimin e maturës. Mësimdhënësit tonë duhet të jenë të trajnuar, të përgatitur për këtë çështje. Do të kemi editarin ose editarin elektronik. Po janë mbajtur këto trajnimet, tashmë kanë përfunduar gjithë mësimdhënësit, janë detyruar që të ndjekin kurset e këto janë procese të reja. Elektronik. Editari elektronik është risi. Matura digjitale akoma s'është bërë. Tabela digjitale ose mësimi përmes vizionit ose mjeteve elektronike
Po pilotohet tek tani. Këto mësimdhënës akoma nuk kanë marrë trajnime të kësaj fushë. Këto mësimdhënës kanë marrë për metodologjinë, për puna me nxënës, qasja, aspektet pedagogjike, por jo diçka specifike, po një kontingjent i caktuar, por jo për këto fusha. Jo për këto fusha. Pastaj, ne kemi nevojë për vlerësim të përgjithshëm, të asaj që ne po i themi performancë, dhe asnjëherë test. Nuk do të jetë kjo një formë klasike e testimit me zgjidhje alternative ABC. Do të jetë një diçka shumë e sofistikuar, shumë moderne, nuk kemi referencë Shqipërinë, as Maqedoninë, as skënd. Do të shohim praktika dhe përvojat më të mira. Kolegu që kemi mund të flasë nga vendi ku ka jetuar dhe vepruar dhe të shohë se si ky proces është i vazhdueshëm. Madje ky është shumë i shëndetshëm për vetë arsimit, për vetë mësimdhënësit. Unë pash deklaratën e prindit, komunitetit të prindërve, po një pjesë e madhe, mos themi të gjithë, këta mësimdhënës janë njëkohësisht edhe prindër vetë. Edhe këta gjykojnë se fëmijët e tyre duan cilësi tjetër. Kërkesat e kohës janë të tilla. Në fakt, zotin Qehaja, desha ta A mund ndërhyj pak? Vetëm se është radha zotë Qehaja. Më falni, kthehem pastaj te ju. Desha ta pyes si vlerësoni me qenë se ande jemi në proces dhe mbase ka kohë që t'jepen sugjerime. Cila do të ishte metoda më e mirë e këtij vlerësimi? Ose thonë më saktë, duhet që të ketë pasoja më pastaj, ose që të ketë ngritje page, për shembull, ndaj mësimdhënësve që tregohen suksesshëm. Si duhet të jetë kjo? Ajo që i mungon për 17 vite mësimdhënësve është një sistem meritori ngritjeve i avancimeve. Kjo i mungon dhe mungon ekskluzivisht për shkak të një mungese të vlerësimit dhe desa nuk e ki këta, atëherë kemi pas mësimdhënës që kanë me qenë statik dhe të përhershëm çfarë komfort zone, çat pozitë në pensionim. E kjo pastaj ka edhe atë ndërlidhjen që si profesion si till nuk është atraktiv edhe për nxënësat e mirë, për studentët e mirë që më fut mësimdhënies, pasi çam tërhiq mu bë mësimdhënës, kur në vazhdimsi jam me një pozitë statike, pa kur farë shpërblimi, as pa kur farë avancimi. Dhe si till. Po pa tjetër, kualitetit dhe ngritja në kualitet, nxit qatë konkurencën dhe i sjell studentët e mirë për më fut në proces mësimdhënies. Për ndryshe, në formë që jena till, na mundën me mësimdhënësit dhe gjithë ata, mundën me jetu një farë iluzioni për integritet e gjitha këtu, mirë po nuk është ajo, pasi që në funditës vlerësimi dhe mësimdhënës kualifikum janë interes shtetëror. Kjo është interes shtetëror, se riformimi i arsimit fillon me mësimdhënës. Ata janë të parë të cilët e transmetojnë dijen. Fokusi duhet me qenë aty. Për këtë shkas edhe neve si institut e vlerësojmë shumë të domosdoshme, mirë po në formë të duhur, gjithëherë me involvim gjithëve. Patjetër, ajo që ka mungu deri tash është u zhbër vlerësimi që po referohet zotëria, është vlerësimi 10% prej vetë vlerësim, 30% pastaj që bëhet prej drejtorit shkollës, mirë po të e pas përfshys kontekstin lokal që jo gjithëherë është shumë real, atëherë ka pas plot manipulime me vlerësimin që veç derisa u bë më tash, kupton. Për me mujt me evidentu këta, atëherë unë shumë rekomandoj që të bëhen vlerësime të jashtme, pse jo Ministria edhe të kontraktoj kompani ndërkombëtare, të cilët kanë një kredibilitet, janë të dëshmuar, jo tanshme, dhe që do të jepin edhe siguri për mësimdhënës edhe për gjithë. Duke pas parasysh se si kanë rrjedhë gjëra deri më tani në Kosovë, që e kam quajtur 2-3 herë në këtë studio, në fakt e ka quajtur një mysafir jemi, vend i kushërinjve dhe dajallarëve, sa mund që të ndikoj kjo në gjithë procesin, a mund që të jepet dikujt përparësi dhe të ndodhë kusht tjetër? Plot kompani ndërkombëtare që janë specializuar për këtë punë. Unë ma me qef i jep si ministri 3-4 milion euro qasaj kompanie, mirë po bëne administrimin në formë të dura dhe zhvillimin e testimit. E pastaj jam shumë i sigurin që ato rezultatet kanë kredibilitet dhe validitet. Dhe si till, gjithëherë po thëmë është interes shtetëror. Pra reformimi, çfarë do që të ndodhë, fillon prej mësimdhënësve. Ka kaluar koha asaj komfort zone. Janë që 17 vite intervenime të vazhdueshme përmes trajnimeve dhe asistencës të gjitha këtyreve. Dhe në fund ditës kemi një iluzion, se kemi një mësimdhënës të mirë kualifikuar e gjitha këto, që nuk po themi që jo, mirë po rezultatet e praktikat tregojnë të kundërtën. Pra, rreth e kësaj është interes shtetëror që të intervenohet sa më shpejt. Zotë Sadiku, po bëhet ta quaj kështu një lloj akuza, a jeni ju të sigurt që gjithë mësimdhënësit janë e meritojnë ta quaj kështu të jenë vendin e tyre ku janë? Ne nuk themi në formë absolute, sepse asgjë nuk ka në formë absolute, se bardhë dhe zi, po megjithatë themi përsëri se nuk është forma më e mirë e matjes së kapaciteteve profesionale, një testim sepse testimi... Po me qenë se nuk po e di mende formën e testimit? Po mirë,
janë forma tjera substanciale ku shihet se çfarë aftësie, kapacitete ka mësuesi dhe si e ligjeron dhe si e afron bën me të kapsh materien përpara nxënësve. Ne më shumë do të kujdesemi sipas reformave të reja se sa është i përshtatshëm mësimdhënësi për nxënës në mënyrë që aktori kryesor të jenë nxënësi, ndërkaq mësuesi të jetë pjesë më periferike, sepse në të kaluarën ka qenë ndryshe ndërkohësisht me reformat e reja, prandaj për të shikuar këto më përse afër janë komisione të ndryshme të cilat punojnë qoftë në nivelin qendror, qoftë në lokal ku mund të matën këto njohuri se çfarë pedagog është mësuesi dhe sa mund t'i afrojë njohuri nxënësit për t'i kapur njohuri dhe për të nxjerrë ato njohuri. Po jo një test, edhe një herë po them, ajo është formë shablone ku shihet se sa e njeh një mësues, një arsimtar materin. Po keni kërkuar ju garanci nga Ministria e Arsimit paraprakisht që të mos bëhet me këtë lloj shabloni dhe të mos ketë kësaj lloj ta quaj privilegjet ndaj dikujt dhe ndëshkime ndaj dikujt tjetër, po t'jenë të korrekt dhe të paanshëm në këtë rast. Laje përmeni pak më herët se ne ndonë se kemi komunikim, kësaj radhe si duket kemi qëndruar pak më periferik dhe në një farë mënyrë nuk ka qenë së duhet ajo afërsia e komunikimit të domosdoshëm, po njëkohësisht edhe Ministria nuk na ka sjellë ende një pasqyrë komplete, një pasqyrë unike, përkitazi me detajet e formës të testimit. Prandaj ne jemi në pritje sipër, ne po themi se jemi në parim kundër testit dhe ende vazhdojmë të jemi sepse kemi misionin dhe kemi misionin që du të kryjmë dhe obligimin që në obligojnë një shkrimet e mësimdhënësve. Po me gjitha të nuk jemi në për atyre që gjithmonë do t'jem absolut dhe të mohojmë gjdo ndryshim. Po gjdo ndryshim nuk është progresiv. Ndryshimi du të ketë arsynë. E morëm informacionin që këtë testim nuk fillon në tetor, a vlen në ende kërcënimi për grevë, çka do të bëj zbashku? Jo, për testim nuk vlen. Greva, por ne kemi shumë çështje tjera të pasgjidhura, se që është mos përmbushja e kontratës kolektive, ku fatkeqësisht, me qenë se zotëriu ka studiuar jashtë e din çfarë do të thotë një nënshkrimin e kontrate jashtë mes të palëve dhe mos realizohet. Aty problemi është që të nënshkruhet një kontratë, po jo që të realizohet. Do thotë rreziku për grevë ekziston. Prandaj rreziku ekziston për grevë sepse ende nuk është shujtja, ende 70% që nuk është, ende nuk është realizuar paga për cilëse dhe pagat jubilare për pensionistët, por njëkohësisht ende ligji nuk ka shkuar në parlament dhe ta merr formën e duhur për kitazi me kontributin e mësimdhënësve. Ne nuk themi se mësimdhënësit nuk janë ata të cilët nuk do të sakrifikojnë. Ata kanë sakrifikuar dhe sakrifikojnë përsëri. Po me gjithatë kanë të drejtën edhe ata që ta kërkojnë edhe pjesën materiale, sepse pjesa materiale ndikon në impulset e reja dhe në motivet e reja. Sepse sot ligjit e tregut faktikisht idealizmin e njojnë vetëm si formë retorike, si formë të shprehjes. Kemi ardhur në minutat e fundit të këtij debati dhe zoti Nitaj krejt për fond, nëse mund na përgjigjeni, ka qenë dje një deklaratë e ministrit Arsim Bajrami e cila ka nxitur gjithashtu reagim tek mësimdhënësit, kur ka thënë se nuk duhet që të kërkojnë gjithë dekorata për punën që kanë bërë në vitet e 90-ta. Për pas një pasqyrë të qartë gjithë atë që ka thënë ministri, duhet të shihet gjithë diskutimi i tij në Parlamentin e Republikës Kosovës. Ne na vjen keq që në çarqe të caktuara, në media të caktuara është nxjerr një aksent nga fjala e tij. Ministri i Arsimit është një nga mësimdhënësit e karrierës tashmë në Republikën e Kosovës, që nga rinia e tij e hershme, dhe ka folur në vetën e parë madje në një pjesë të diskutimit të tij. Mirënjohja, lëvdatat dhe respekt për mësimdhënësit e gjitha kohëve në Republikën e Kosovës, edhe në kohë të vështira, edhe në kohë të tanishme. Nevoja për ecje të përshpejtuar, për dinamik tjetër, për rezultate është permanente. Ne edhe ashtu si shoqëri dhe vend jemi të vonuar. Nuk mund të matemi me tjerët, por do të provojmë që distancat t'i shkurtojmë. Të jemi shoqëri konkurrente me vlera dhe me dije. Unë kërkoj dhe pres reflektim nga ana e sindikatës dhe gjithë të tjerëve, në radhë parë mësimdhënësve, që të bëhen partner në fuqizimin e arsimit në Kosovë, në ngritjen e cilësisë në Kosovë, ndërsa për partnerët tanë nga së bashku kam një kërkesë edhe miqësore, edhe institucionale, që të mos barikadohen shumë pas çështjeve të tilla, të stisura,
që nuk janë të qëndrueshme, sepse po krijojnë një alibi që çfarë fshihet në sistemin arsimor të Kosovës. Dhe që të komunikoni më shumë ndërmjet vete ju dy institucionet. Ne komunikojmë. Zotëri Nitaj, faleminderit, më falni, po kemi arritur krejt në fund dhe nuk mund ta mbyll këtë edicion pa e dhënë edhe një informacion të fundit. Kemi folur më herët për 20 vjeçarin kosovar, hakerin, i cili punonte për ISIS-in Ardit Ferizi dhe për të cilin para pak minutash është dhënë vendimi dhe ai është dënuar me 20 vjet burgim. Ferizi ka siguruar për Shtetin Islamik të dhëna për mbi 1000 punëtor të qeverisë dhe ushtrisë amerikane. Pra, i riu 20 vjeçar është dënuar me 20 vjet burg. Me këto informacion po e përfundojmë infomagazinën e ditës sotme. Ju falenderit gjithëve që ishit në studio për diskutuar për këtë çështje. Falenderit dhe ju të nderuar shikues dhe mirupafshim.